Jonas Tudor, rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Federata Shqiptare e Futbollit censuron Report Televizion nga ndeshja miqësore mes Shqipërisë dhe Gjorgjisë që zhvillohet ditën e sotme duke nisur në orën 18 në stadiumin Air Albania. E bën diçka till duke refuzuar akreditimin në kolegut Ernest Koçi pa dhënë asnjë motiv. Ndërsa gjatë ditës djeshme reagoi edhe Këshilli Shqiptar i Medias duke i bërë thirrje FSHF-s që të rriqet nga ky vendim antidemokratik. Por çfarë ka ndodhur konkretisht me mos lësh bashkuar kolegu Ernest Koçi? Mirëdita, mirë se vjen. Andaj përshëndetje. Ndërsa në komunikim të drejtë për drejtë nëpërmjet Skype-it kam zotin Coloreto Cukali nga Këshilli Shqiptar i Medias. Zoti Cukali, mirëdita, ju përshëndes. Përshëndetje. Faleminderit. Ernest, aplikimet për akreditim për një ndeshje futbolli mbi gjitha kur është dhe një ndeshje miqësore, le të themi Federata Shqiptare e Futbollit faqen e saj zyrtare hap datën e aplikimit, datën e përfundimit dhe më pas kthehen në një përgjigje nëpërmjet emailit që i e akredituar se kërkesa ju është pranuar apo jo. Çfarë ka ndodhur konkretisht me kërkesën që ju keni bërë për ndeshjen me Gjorgjinë? Në fakt ashtu si çdo herë federata njoftoi një ose dy javë më përpara për të bërë akreditimin. Ishte një proces normal ku edhe akreditimi u pranua me sukses, pra kërkesa për të akredituar. Që bëhet gjithmonë, në fakt e më karakteristikë do ta kemi bërë shumë herë në vitet e kaluara. Si çdo ndeshje kombëtare dhe si gjithmonë ky në fakt është rasti i parë që Report TV dhe unë nuk pranohet akreditimin, ndërkohë që në të gjithë rastet duke marrë edhe ndeshjet më të rëndësishme që kombëtarja ka patur gjatë kohës që unë jam pjesë e Report Televizion, si ndeshja me Anglinë apo me Polonijnë që ishte e fundit, ku ka patur një fluks shumë të lartë edhe gazetarësh ndërkombëtar të cilët kanë ardhur të ndjekin kombëtaren, gjithmonë kërkesa jonë si televizion për edhe imja është pranuar. Këtë herë, vetëm diçka ka qenë vetë tek kërkesë, por vetëm ju si gazetar nuk është se keni bërë 2-3 kërkesa edhe okay mund të ishte është vetëm si përfaqësues i televizionit, si gazetar për të përcjell lajmet e kombëtarës, lajmet e fundit, siç bëjmë ne në çdo rast kur kombëtarja. Dhe intervistat, sepse janë edhe intervistat, reagimet pas përfundimit. Intervistat gjithmonë kombëtarja ndiqet me konferencat para për në fillim të ndeshjes me raportimet, por edhe pas përfundimit të ndeshjes ku çdo herë ne marrim edhe intervistat e futbolistëve që i përcjellin për publikun ton. Në fakt, kjo ishte era e parë që një akreditim i joni nuk pranohet dhe sigurisht le të themi se një indicie vogël kishte ndodhur që në momentin kur ishte data e zgjedhjeve të asamblesë zgjedhore të 15 marsit, ku sigurisht me një kërkesë këtë herë jo nëpërmjet një emaili, por në një kërkesë në rrjetet sociale. Sepse një gazetar nuk ka bërë kërkesë për email për t'u akredituar tek Asambleja e Federatës, sepse kanë akses. Ndoshta aktivitet. Ndoshta një rrugë të përbashkët ashtu si kolegët, por në mënyrë preferenciale disa u futën në sallën ose në ambientet e federatës ku mbaheshin zgjedhjet, ndërsa unë si gazetar, por edhe kamera e Report Televizion nuk u lejua që t'i raportonte këto zgjedhje nga brenda sallës, pavarësisht se ne i ndoqëm hap pas hapi. Pra le të themi që ishte një indicie e vogël, por nuk menduam se do të arrinte deri në këtë pikë ku kjo gjë të ndodhte edhe me kombëtarin që në këtë rast trajtohet si pronë private. Tani nuk e di gjitha kjo se në diskutimet e së bashku e kemi le të themi ndarë edhe këtë shqetësim. A është kjo një hakmarrje nuk e di e federatës apo e zotit Duka ndaj medias tonë, sepse gjatë muajve të fundit ne kemi denoncuar manipulimet që janë bërë me shoqatat arenale dhe me gjithë procesin zgjedhor në FSHF, sepse edhe në mos akreditimin në zgjedhjet e federatës 15 mars, edhe në mos akreditimin për ndeshjen miqësore, nuk ka pasur në një, le të themi, përgjigje specifike. Fakt, ande kjo nuk është enigmatike, pasi edhe zyrtarët e federatës në mënyrë të drejtë për drejtë ma kanë komunikuar që kjo ka të bëjë me atë që ne kemi përcjellë gjatë gjithë fushatës zgjedhore, ku ne ashtu si çdo lajm të FSHF-s ku shpesh herë na janë dukur të drejta, i kemi përcjellë në redaksi, ashtu ndodhi edhe me zgjedhjet ku të shumë i cilësuan si të manipuluara, si të trokuara, kur ne kemi përcjellë çdo shqetësim të çdo shqetësim të kandidatëve të garuesve fakte patjetër. Ashtu siç kemi bërë shpesh edhe me federatën kur shqetësimi i tyre na është dukur i drejtë, siç mund të përmendim
rastin e pasaportave diplomatike, por edhe gjithë konferencave që janë në interes kombëtarëve, apo le themi që kemi bërë edhe fushat duke ftuar tifozët që të marrin pjesë në ndeshjet e kombëtares. Edhe në këtë rast na është dukur e drejtë të përcjellim shqetësimet e kandidatëve në lidhje me zgjedhjet që siç rezultoi apo siç edhe gjykata foli, nuk është se s'kishim drejt, pra ishte një shqetësim i drejtë që edhe gjykata le të themi evolosi. Duke ju referuar këtyre fakteve, nuk të çon diku tjetër përveç se hakmarrjes që mund të jetë ndaj televizionit, por edhe ndaj meje për të mos qenë prezent në këtë ndeshje të kombëtares, ashtu siç kemi bërë në këto 4 vite ku të paktën un kam qenë edhe jam pjesë e report televizion. Çuqte. Zoti Cukali komunikova me kolegun Koçi për të kuptuar gjithë panoramën, në fakt veprimtarinë e medias tonë në pasqyrimin edhe gjithçka e ka ndodhur me zgjedhjet apo që kanë paraprirë zgjedhjeve në FSHF dhe me dy rastet e fundit. Ju bë dje një reagim si e shikoni apo cilësoni gjithë këtë situatë? Duke marrë për të mirë qënë që ky nuk është një gabim burokratik. Pra thjesht aplikimi dhe akreditimi nuk kanë ngelur diku në për halka burokratike. Është shumë shqetësuar sepse nuk është rasti i parë që ndodh. Diçka të lutem përgjigje është kryer një mail që ju nuk pranojnë ose kërkesa juaj është refuzuar. Është kryer edhe përgjigje? Atëherë përjashtohet mundësia që të jetë një akt burokratik, një problem burokratik. Dhe me sa duket është një sjellje që është pjesë e asaj kulture të ndërtuar prej kohësh që ka shkuar tashmë në ekstrem në institucionet shqiptare. Ku një media që nuk të pëlqen ose mund të jetë kritike me ty, ti i bën blok. Pra, është një fenomen që e shohim rëndom, aq sa që ne na duket tashmë sikur është normale që ndodhi, nuk është as pak normale që ndodhi. Sepse mediat kanë, çdo media ka të drejtën e vetë të ketë një politikë editoriale. Sikur se çdo media ka për detyrë të ndjekë çfarë do lloj raportimi, t'ja bëj veditur publikut, media publikut. Kështu që politika editoriale një media nuk mund ngatrohet me të drejtën për akses. Pra çdo media, pavarësisht politikës editoriale që bën, ka të drejtën për akses, aq më tepër në evente publike. Dhe me sa kuptoj unë, kjo është tashmë një strategji e gjithë pranuar dhe përdorur gjërësisht për të bllokuar mediat. Dhe kjo fillon në të gjitha institucionet, që nga lart deri poshtë. Fillon që nga qeveria dhe përfundon tek bashkia bëhet vogël, e deri te partitë politike. Pra është formula e thjeshtë që ti më ke kritikuar mua dhe unë të bllokoj, dhe unë nuk të lë të punosh. Pra këto lista të zeza, po? Të cilat i ka çdo institucion tashmë, dhe kjo është e turpshme, ka lista të zeza mediash ose gazetarësh. Këtu edhe kur bëhet më të rallë në një konferencë për shtyp, ftohen me gisht gazetarë preferenciale ose media preferenciale dhe nuk ftohen të tjera. Pra kjo është fryma. Dhe kjo që po shohim, rasti që ne po shohim, është pjesë e kësaj fryme që është totalisht jo demokratike. Dhe është një formë për të penguar, sepse duke u penguar juve për të qenë atje, është një formë ndëshkimi, është një masë ndëshkuese praktikisht, që ndërmer një institucion. Në qoftë se institucioni është i pakënaqur me raportimet tuaja, janë të gjithë hallkat ligjore që të bëjnë ankesë në gjykatë. Në qoftë se raportimin që ju keni bërë për çështje që përmendët, për FSHF-n, FSHF-ja ka gjithë instrumentet ligjore që të shkojë në gjykatë e të luftojë me ju në gjykatë për shpifje. Por nuk është kjo mënyra për ta bërë. Pra kjo është thellësisht antidemokratike. Dhe këtu pastaj shqetësimi im zgjerohet edhe më shumë për faktin që në të tilla raste mënyra e vetme për t'ia dalë, pra për ta mposhtur këtë lloj kulture institucioneve shqiptare, është një bashkim i po themi bashkimi i gazetarëve për një rast të caktuar, duke mbrojtur njëri tjetrin. Kujtohet para 2-3 vjetësh në ndoshta pak më shumë, kur ishte president Donald Trump, i cili i hoqë akreditimin një reporteri të një media që e kritikonte sepse thjesht nuk e pëlqente. Të gjitha mediat e tjera, përfshirë dhe Fox News-in, që është televizioni i Trumpit praktikisht, pra një televizion shumë pro Trump, dolën në mbrojtje të gazetarit. Sepse duke mbrojtur këto standarde, media nuk të mbron vetëm ty, po mbron dhe veten e vet. Pra, të gjithë gazetarët e media duhet të bëjnë një zëri. Po, absolutisht. Për të denoncuar këto lloj standardesh.
pavarësisht se unë e kuptoj që një vend të vogël si Shqipëria, mediat kanë, po themi, politika editoriale të ndryshme, mund të ketë një vend shumë i vogël dhe gazetarët. Shihet ky rast në fjalë apo në rastet që ju përmendët edhe si një lloj hakmarrje për denoncimet që ne kemi bër në rastin e federatës, është manipulim me shoqata rajonale në procesin zgjedhor etj etj. Dhe zërin që nuk kemi dhënë, ne i kemi dhënë çdo kandidatit të mundshëm. Perceptimi që un kam, për aq sa më keni sa dëgjova këtu, është që ky është një ndëshkim praktikisht. Që një institucion ndërmerr ndaj medias. Dhe e vetme gjë që mënyrë për t'u ndëshkuar është kjo që t'u bllokojë që të hyni, pra ti mos ju japi akses. Dhe siç e thash, kjo është një formë shumë antidemokratike. Kështu që unë ftoj edhe një herë federatën që të dalë përtej këtyre hatërmbetjeve apo këtyre qefmbetje apo këtyre metodave ndëshkuese dhe të tregojë që është një institucion demokratik. Që është një institucion demokratik dhe është i hapur. Dhe do jepte një shembull shumë mirë dhe për institucionet e tjera nëse bën këtë. Të kuptoj. Mirë, zoti Cukale, faleminderit për këtë ndërhyrje dhe këtë komunikim së bashku. Faleminderit që më ftuat. Ishte me zonën Koloreto Cukali, ndëshkim me cilësoj ai. Ernest, tani ka, le të themi, histori që para pak ditë që keni qenë në një konferencë që dolën zyrtarë të federatës edhe antarë të rinë të komitetit ekzekutiv, gazetarët ka qenë pozicionuar në vëndë ndryshme dhe ka thënë kjo pjesë e këtejt mos bëj pyetje, pjesë tjetër le të bëj pyetje se ishte më të mira. Tani edhe mund të ketë qenë në kuadrin e batutës, por edhe diçka që duhet të themi, është një misore, Shqipëri Gjergji, luhet në Air Albania, që ka një kapacitet sala e akomodimit medias e konferencave shumë të madh. Kështu që ajo është vetëm, le të themi, nuk e di, ndëshkim apo censur ndaj medias tonë, sepse jemi bindur që vende atje do ketë. Faktandi, stadiumi i Air Albania vetëm pas pak ditësh do të organizojë një finale të madhe europiane. Është një stadium që pret nga 80 deri në 100 gazetar për të raportuar ndeshjen. Duke parë rëndësinë e kësaj ndeshje, le të themi që jo më shumë se 30 gazetar mund të jenë prezent për të raportuar sfidën që këmptarja do të ketë me Gjorgjin. Pra nuk është çështje kapaciteti në një kohë kur ne dim shumë mirë që edhe në ndeshjet më të rëndësishme, por edhe në inaugurimin e stadiumit Air Albania ne kemi qenë prezent. Pra çdo pretendim i këtij lloji hidhet poshtë apo edhe i periudhës së pandemisë kur ishte me mundësi të kufizuara. Por të ndalem pak edhe tek ajo që përmendet te konferencat. Në fakt është janë rastet përsëritura kur mjafton që të shohësh gazetarët në karriget ku ato ulen, duke qartësisht një ndarje, duke i etiketuar si ato që janë pro apo kundër Federatës Shqiptare të Futbollit. Kolegët bëjnë punë e tyre me pyetje me gjitha, po etiketimi apo ndarja që u bëjnë zyrtarët e federatës. Shko, themi diçka, kjo është çështje po e themi zyrës shtypit pak a shumë, drejtorit marrëdhënieve me publikun apo me komunikimin që pak a shumë ka aksesin e akreditimit. Kërkesa ka qenë në rregull, sepse ju jeri dhe përgjigje, po thjesht që jeni refuzuar. Për të shfrytzuar gjitha minutat dhe duke dënuar patjetër këtë akt, një fjali sot është misorja ndaj Gjeorgjisë në aspektin futbolistik shumë shkurtimisht. Patjetër sot presim një ndeshje ku këngëtarët shqiptar, le të themi, tashmë duhet të bëjnë detyrën pasi janë sfida ku ne duhet të tregojmë potencialin që kemi dhe duhet të themi që ajo rezultati ngushtë që morëm ndaj Spanjës, nuk duhet mjaftohemi me aq, por duhet tregojmë se ka ardhur momenti, ashtu si Maqedonia e Veriut, për të bërë historinë, për të shkuar në kampionate europiane dhe botërore, pasi duke parë dhe futbolistët, duket se tashmë mundësit i kemi, nuk është me një kombëtare e vogël. Faleminderit Ernest, edhe minutat fluturojnë, mund të qëndroni aty, unë lidhem me kolegun Ermal Çori në këto